fadia aș veche. Fadia aș lungurică. Ce-ar fă, mă? Ce-ar fă? Dispre ce noi așa am să înțeleg că te atingi. Ce-ar fă, mă? Și mă întâmplă ce nu e un luptul cu Luca Ditu de șapă de ele și-au mântit în ce de ele luptul. Ce-ar fă, mă? Poate nu vrea să-l moace cioana, icul, mâne mea, adică de-a mea de marinarii, ochi o scaldie, o să te pari de pe o scaldie, o să se dă mult timp nici să-l moa. A, domnule, nu ești de pari, sigur tu nu o să-i zbiri, ia! Domnule, mă, am gome și cum o să-i zbiri, domnule, mă, am gome și cum o să-i zbiri, ia! Ci, cipi, cipi, ba, s-o că păpăra se zbiri, ia, mi, cipi, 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 la, nu, ce-i lungul, păpăra, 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 Încrietat suminutul, Risa! Sigur că nu o să venea vezi că tanie moară vezi! Sunt-o la banii pe sănătate, tu mă la prostură! Păi de rogă, Jemi këtu me Qëndrim Rianin, regjizorin e shfaqjes Gënjeshtër pas Gënjeshtre, një komedi e zezë që po bëj një parantezë, nuk duhet ta humbisni, sepse do të argëtoheni, do të qeshni pafund dhe ka përçonte mesazhet e veta që me siguri do t'ju bëjnë të reflektoni. Qëndrim, përshëndetje, të uroj për shfaqjen. Faleminderit. Si fillim lejom të uroj mirësardhje në Shqipëri. Ti ke qenë për 4 vite në Çeki dhe ke punuar në teatrin Ibsen. Pyetja mund të duket pak klishe, por pse zgjodhe të rikthehesh? Desha vetëm një korrigjim të vogël, unë kam qenë atje pranë shkollës Damu dhe jo 4 vjetë, por kam qenë një periud 6 mujore dhe në teatrin Ibsen kam qenë një 6 muj tjetër në Dublin, që është në më të teatrin Ibsen ndodhet në Dublin. Në Shqipëri nuk është se kthehem për e të parë, në Shqipëri unë kam qenë i kam kryer studimet e regjisë, pastaj kam ikur, kjo është hera e dytë që jam në teatr kombëtar. Domethënë isha në teatrin kombëtar me Nevin Parë, këtu jam me Gënjeshtër pas Gënjeshtre, pastaj kam vënë në shfaqje në Korçë etj etj. E njoh mirë realitetin shqiptar, ndjehem shumë mirë këto aktorë që sapo i kishën, sapo i patën skenën, aktorë që unë i njoh me vite. Nuk e di, sa herë që punoj këtu, ndjehem shumë mirë për faktin se gjithmonë ne shqiptarët e pellgut të Trojeve, Shqipëri Maqedonisë, sy ti kemi kthej. Ju tha që njihni mirë Shqipërinë, ashtu siç vendoset që të hapni sezonin në teatrin eksperimental me shfaqjen Gënjeshtër pas Gënjeshtre. Pra ju bëni një gjeni një lidhje mes shfaqjes që keni shfaqur dhe realitetit në Shqipëri? Shpeshherë ne themi është dramaturgjia angleze. Unë nuk marr të vënë skenë një vepër e cila nuk është paktën 90% si prall edhe realiteti jon. Unë studioj mirë vendin ku do vendos shfaqjen me prallën që dua të transmetoj. Kështu që kjo vepër është sa angleze po aq edhe shqiptare. Gjitha ato të vërteta që ne mundohemi t'i themi, gjitha ato pikpyetjet që unë jam munduar t'i ngrej aty mrena veprës janë pikpyetje të cilat janë shumë përafërta dhe shumë ndërlidhura me gjitha problemet që kemi ne në jetën tonë të përditshme. Gjitha ato personazhe aty përfaqësojnë nga një shtresë, nga një realitet, nga një situatë absurde që ne hasim çdo ditë në jetën tonë. Jo, ju ngacmoj që të bëni zgjedhjen e kësaj shfaqje, apo kishit kohë që e mendonit që doni ta vinit në skenë një shfaqje të tillë? Jo, unë, domethënë kjo është, unë komedi të zez kam vënë, po në strukturë kam pas shumë më të rënda, shumë më të tërta, shumë më të thella, shumë më dramatike. Kjo është, unë isha në kohën që kisha qef të bëj një komedi, domethënë. Edhe në fund fare Gënjeshtër pas Gënjeshtre lindi me dëshirën për të bërë një komedi në bashkëpunim me teatrin. Dhe, më thënë, është ai momenti që plotësova një nevojë time në shpirtërore për të punuar dhe për të ndërtuar një situatë mrena prallës, një situatë shumë komike për realitetin, më thënë për ato publik që do e shohin, po e kisha nevojë time në shpirtërore sepse vija pas 4 shfaqjeve shumë të rënda. Këtu ishte nuhatja ime. Pastaj Gënjeshtër pas Gënjeshtre nuk është se ka shumë kohë që unë e kam patur në përdor, më thënë Gënjeshtër pas Gënjeshtre unë 3 muajt e fundit jam duke punuar me të. Çfarë mesazhesh fshihen brenda kësaj shfaqje? Në fakt unë, domethënë, teoria ime e ndërtimit një koncept realizial nuk mbështetet mbi mesazhin. Teoria ime, paktën mbi ndërtimin e një koncepti regjizorial, mbështetet mbi pikpyetje. Jo rastësisht kam thënë atje në sinopsin e shfaqjes që të gjitha përgjigjet dhe mesazhet që duan t'i marrë publiku do të na i thotë neve ose do na i jap neve në duart rrokitjen e fundit. Unë mundohem të ngrej pikpyetje në shfaqjet e mia. Jam nuk e di kolegët e mi, por mua më duket vetja i paftë
për t'ju dhënë mesazhe publikut. Do të thënë kam shumë të lehtë, nëse do të doja t'ju jap një mesazh, e kam shumë të lehtë, t'ja u marr numrat dhe t'ju çoj nga një mesazh. Pra publiku vjen dhe shef një vepër që unë e vënë në skenë dhe mundohet gjithsesi prej tyre të lidhet me pikpyetjen e cila është më afër ti. Dikush lidhet me problemin e jetesës së një çifti për 60 vjet bashk pa e dashuruar njëri tjetrin, dikush lidhet me problemin me policinë, dikush lidhet me marrëdhënien e dy policëve, dikush lidhet me problemin e incestit në familje, dikush lidhet me dhunën në familje, dikush lidhet me dashurinë për qenë që ka te kaluar sensin e masës dhe kemi filluar të harrojmë njerëzit, dikush lidhet më shumë për dashurinë me njerëzit, pra gjithë secili prej atyre që vinë shoh këtu, duke patur backgroundin e tij jetësor, prallës së tij jetësore që ka jetuar deri sot, ai thjesht bashkon vetën me atë që kemi ofruar ne dhe përgjigjen e gjen vetë. Unë vetëm jam munduar që tek kjo vepër të ngrej pikpyetjet e realitetit tonë shoqëror njëra pas tjetrës. Ju keni punuar me një cast aktorësh mjaft profesionist dhe rezultati padyshim që ishte aty, ishte i dukshëm, ishte shumë i bukur. Keni marrë madje edhe dy aktorë që prej 10 vitesh më kanë qenë në skenat e teatrave shqiptare. Si ka qenë, ishte zgjedhja juaj? Ata aktorë kanë patur oferta të tjera dhe i kanë refuzuar dhe kanë pranuar që të luajnë për ju? Në fakt unë vetëm, ne punojmë në një realitet pak të vështirë artistik kur kthehem ndër shqiptari kudo. E vetmja gjë që unë nuk bëj kur kompromis është aktorët. Do të them, nëse nuk gjej dhe nëse nuk marr ato aktor që unë dua për atë vepër, unë nuk e filloj atë vepër. Kjo vepër vërtet ka me vete rikthimin e Mira Gjatës, e cila me sa di unë ka 10 vjetë që nuk ka luajtur në skenë. Më lërë të shtoj dhe këtu që i kishte rolin më simpatik në film. Mendoj që dhe gjithë më pyesin mu si u këthy e Mira, dhe më thënë se shpëdhen kolegët e mi, ajo ka refuzuar shumë role. Në fakt unë e kam pas shumë të letë, dhe më thënë ne kemi bërë një takim, ne nuk kemi një orë më përpara, kemi folur gjatë për shfaqin, i kam dhënë tekstin dhe nesër me kam marrë një përgjigje dhe një mesazh shumë të bukur prej saj. Dhe me thënë të drejtën jam lumturuar se ka qenë i gjithë pozitiviteti i shfaqjes. Pastaj është Sotiraq Bratko që pas 20 vitesh kthehet në teatr, por Sotiraq Bratko është kthyer me një vepër tjetër time në Korçë. Ai thjesht kthehet pas 20 vitesh në Tiranë. Është me Xhelili që është regjisor dhe unë e binda që të jetë aktor në këtë rol në këtë shfaqje. Genci Fuga, aktori i famshëm i komedisë në Shqipëri që ai vjen tashmë me komedinë e radhës, me rolin e radhës, shpresoj që ai kemi rolin më të bukur se gjithë ato që ka bërë të tjerët. Dana Tolka, që e njohim, Dasara Gjangolli, e cila luan dy role në këtë shfaqje, dhe Andi Begolli. Është një grup që unë vërtet do e mbaj me vete mbi supet e mia si një eksperiencë me një grup shumë simpatik dhe me një grup shumë pozitiv. Pra, vërtet kemi patur një grup me një energji maksimalisht pozitive. Ja, ka qenë, unë jam kënaqur në marrëdhënie me aktorët. Kjo ishte pyetja që doja të bëja në fakt, se ju vura re, megjithëse mund të keni bërë prova shumë herë, e vura re që akoma vazhdoni të qeshni me batutat që bëheshin në skenë, që normalisht besoj jeni kënaqur vërtet shumë. Shi, ka diçka. Në këtë shfaqje unë jam munduar të ndërtoj situatën, jam munduar të ndërtoj marrëdhënien dhe shtratin mbi cilën ecin dhe shtratin mbi cilën notojnë këto personazhe. Dhe unë, kjo është gati dita e 48 aktive e kësaj shfaqje. Unë po qeshje sepse aktorët e mi kanë hapësirë të notojnë mbi shtratin e vetë. Dhe pas çdo kalimi që unë shoh këto natë shtrat, përveç se përforcojnë karakteret e tyre, shtojnë gjëra të vogla, të cilat unë vazhdoj dhe qesh për faktin se kënaqem se janë shumë të motivuara. Dhe kjo është një ndjenjë mirë, por nuk është më kapët sonte, nuk jam gjithmonë kështu. Po shpërëzë, a ju nuk jeni ai grupi që i futë zjarë i videotekës? Po, kur dhe kua kur, po, po, jemi një grupi dobro. Por i organizuar mirë nga prindër që jemi bashkuar për të ndaluar përvesët. Pederasët, që kërësë kanë të një tanë. Bravo, zonjë, bravo. Zonjë. Bravo, zonjë, por nuk e kuptoj se qëfar lidi kemi ne me të gjithë këtë. Sërinë kuptonë bukurë në shëtë që këtë gjokë, kemi të dhëmë nga se një nga këto të tjera që e rullon me njërë të ndajshë. Dhe të thonë se ju polisë dhe dhjimë rënë kohë. O, jo, ne nuk di mos jë fare.
Jo, apo dhe atë asë. Jo, mame, po kemi të dhëna nga burina kësata, se e një ukolica që në buroni të përre, që të mos bjerë në duar të nga që nga shkojnë një gjallë në helë, të të pozorë të atë për këta, në të një gjallë. Dhe vërtet, dhe vërtet. Supozimi është i vërtet nuk di më asgjë. Të ndikësh shfaqjet teatrale përpara premierës së madhe, po gjatë provave është kënaqësi e veçantë. Dhe unë tani jam me dy prej aktorëve më të mirë të shfaqjes që kanë sjell këto skenat më me humor. Jemi në kuintat e shfaqjes Gënjeshtër pas gënjeshtre, jemi këtu me Genci Fugën dhe me Sotiraq Bratkon, cili ishte roli juaj në këtë komedi të zezë? Që mua e zezë, nuk e pash të zezën aty se vetëm kam qeshur. Mirë, pavarësisht humorit, patjetër unë jam një nga dy policët. Është Gobel, varësi im, edhe Blan që jam unë, që janë, si më thënë, shefi në këtë dyshe. Okay? Sigurisht që ndonjëherë ti krenohesh që je i dyti në garë. Por je i fundit në momentin që janë vetëm dy veta që garojnë. Kështu është raporti jon i në të dyve, me kolegun tim Mehmet Xhelilin. Me Mehmetin jemi edhe koleg në shkollë, jemi pedagog në Universitetin e Arteve. Dhe u morëm me qira nga qëndrimi, në fakt edhe nga teatri eksperimental, kujtim që pa i vogli, teatri kombëtar eksperimental. Jemi dy policë që në fundit është më se humane, që e kemi shumë të vështirë për të thënë në një prag krishtlindje, një humbje, humbjen e vajzës së shtëpisë, humbje e prezumuar kjo. Do më thënë, ne kemi një informacion, baset të devijuar, të ngatruar nga komisariati jonë, po themi, dhe vim për ta përcjellë të lajmë, çka nuk është e lehtë. Kësaj shfaqje edhe këti materiali i cili regjizori Riani na serviri, ishte vërtet pikrish këtu, ajo gënjeshtër mbas gënjeshtër e cila të gjithë këta personazhe që ndodhen brënda kësaj komedie të zezë. Ajo në fakt mund të quhet komedie zezë, po mënyra e vënjes dhe mënyra e interpretimit të marrëdhënieve të personazheve, të krijimit karaktereve, dolën nga shtrati komedisë së zezë, përderisa e qeshura është ndoshta edhe me e qeshur e lartë, komedia zezë ka një të qeshur këshu të shpirtit që kënaqesh brenda vetes me atë çka ndodh aty, kurse kjo ka të qeshur shpërthyse. Domethënë që është jashtë asaj trajtimit të komedisë së zezë. Dhe për këtë gjë, thash, ndoshta edhe personazhi që luaj unë, që ju thatë disa fjalë, është pikërisht kjo që nuk beson kurrë tek gënjeshtra, është njëri i cilëtër, njëri familjar i cili ka një jetë të tërë që vuan në shtypjen e gruas së vetë, e cila nuk, si mund të themi ne, si që themi në Korçarë, nuk mbush mirë. Dhe vetëmja gjë që është gëzimi i kësaj shtëpie është vajza. Dhe ky mezi e pret atë sepse është e vetëmja gjë që e gëzon, i jep jetë. Dhe nuk e beson kurrë dhe as mund ta besojë nëse këta do t'i thoshin që vajza ka vdekur. Pavarësisht se nga tresa është jo e marrin se ka ngordhur qeni, jo trajtuar kështu, domethënë janë në situata kaq të bukura që kalon ky personazh i detyruar nga të dy policët të cilët e sjellin vërtet shumë bukur komedinë.
është edhe gruaja ime cila luhet nga Mira Baithi, e mbaj mendun atëherë, ose Gjata që i thonë, ka kryuar një figurë jashtëzakonisht shumë të bukur, dhe na jep shumë mundësira që edhe ne të jemi të mirë në këtë komedi. Unë desha të falenderoj edhe përveç regjizorit që ka punuar jashtëzakonisht bukur, po edhe grupin që krijoi ai, një grup vërtet fantastik me aktorë jashtëzakonisht të mirë, edhe ata që janë të brezit pak më të kaluar, po edhe të çunat dhe vajzat e reja që marrin pjesë këto, domethënë vërtet luajnë me pasion atë çka ju jepet. Besojnë gjithçka tek teatri dhe dua të falenderoj edhe teatrin Kiço London që më ftuan në Tiranë për të luajtur në teatrin kombëtar të Kujtisë së Vogël. Ndoshta është e parë që unë angazhohem në një teatr profesionist të Tiranës dhe ndjej vërtet ngrohtësinë dhe dashurinë e këtyre njerëzve, pavarësisht se unë jam vetëm, po kurse kam ndjerë vetmin. Kam përshtypjen që në momentin që keni dashurinë e publikut, që pas se shfaqje jam e sigurt që do të shumë fishohet, një njeri nuk është asnjëherë vetëm. Do ta shpresojmë dhe besojmë se shfaqja do të ketë sukses. Do të ketë sukses sepse e kemi ndier, ndoshta në këto ditë deri në datën 16 do të përjepet premiera. Do të provojmë edhe me spektator nga familjet, do të rresim median, do kemi një angazhim të tillë që të dim dhe vetë të sigurojmë për shkak se ku godet dhe ku shkon humori, edhe ku janë reagimet, që të dim dhe ne mos u mbasim momente të bukura, mos nëpërmjet të qeshur të spektatorit t'i japim atij mundësinë që ta shijojë plotësisht shfaqjen dhe komedinë. Por sa i përket këtyre dy policëve, okay? Vërtet ju aqa halën. Vërtet janë të detyruar që të japin lajmet më të këqija. Dhe do japin gjithçka nga vetja që mos të shkojë deri në fund. Dhimbja mos të shkojë deri në fund. Të jenë ata mbase ta mbajnë për vete, mos ta ndajmë në tjerët. Këtu pastaj nga dëshira e mirë fillojmë ngatrojmë gjithçka. Gatrojmë gjithçka. Vete bëjmë, vete ndrejshim, në ruam perëndia në fund fare, por është një projekt që kërkoj jashtëzakonisht shumë, si që mund të shikonit, djerës, edhe vrap, edhe pun, edhe energji, jashtëzakonisht shumë, sepse është një furi e tillë e situatave që po plasen kundrejt karaktereve të caktuar. Edhe është kënaqësi kur ndjen që kjo djersh shpërblehet edhe me mirëkuptimin edhe me mbështetjen, sidomos me mbështetjen e të gjithë stafit të tet vetëve që jemi dhe me mirëkuptimin e regjisorit, pse jo. Unë fakt se është shof shfaqje, i shof aktorët që janë shumë energjik, janë gjithmonë duke lëvizur, atë që sa dhe ju shpar, jo, hizu sa ndek, te, kalo, ka përce, poshtë, lartë, dhe gjithmonë kam pasur një pytje, nuk e din që se i masë në këto gjëra, po kujdeseni për këto detaje, po humbisni në peshë gjatë provave që bëni për një shfaqje, se jam shumë kurioze të ndi. Si koha është në qikë delikate, se ne vim nga pushimet e vitit të ri. Kështu që prezumohet, do më thënë që të kemi hypur në peshë. Po nja dy salata ruse nuk i kemi prekur, me thënë drejtën. Me gjitha të, pa tjetër, duhet jeshtë zahoni shumë energji. Po të gjitha fa të kësi të bimë, bi njerëzit e mbunë në bimë, më përna. Kam thënë unë, jetë e poshtër, kriminelet jetojnë të lumë të rëndërsa të mirë të vojnë. Ja, shikon mua. E ke fjallë për atë rasin kur i u të Gjohara me atë të marinari në rekë edhe të brakisin. Po ti ke ndërmën të ma përmëndësh gjithmonë? Blë, atë thëndi qka
kacirë. Më vjetë këj marinari, fitoj gjysë milioni në bursë. Ju shohim në skenë përsëri pas 10 vitesh, jemi këtu me Xhelilin. Qofsh ti që je, unë jam 20 vjeç edhe nuk jam dot aq energjike. Të falenderoj shumë që me thënë drejtën ke kapur një aspekt që nuk ka qenë, domethënë ka qenë pjesë, është pjesë e shqetësimit tonë, sepse e veçanta këtij roli që unë bashkë me Gensin jemi në një mënyrë nga fillimi deri në fund në skenë, padyshim vijnë edhe personazhe të tjerë që ushqejnë me karaktere, me humor, me historira, me situata, pjesën, por me thënë drejtën është një vështirësi, po jam shumë i lumtur me thënë drejtën e kam thënë gjithmonë që në këtë pjesë gjëja më e bukur që ka bërë regjizori ka qenë zgjedhja e ekipit. Pra ka zgjedhur një ekip ku ne ndihemi shumë mirë me njëri tjetrin edhe ushqejmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin, përkrajmë njëri tjetrin dhe mbase ky do të jetë kyçi i suksesit. Pra i kemi bërë një ekip të mirë si ai italiani De Biasi. Ai ka bërë ekip, pavarësisht se nuk ka hyje të mëdhenje, kupton apo jo, por ka bërë vërtet një ekip që siguron kualifikimin, siguron fitore. Çfarë pritshmërisht keni nga publiku për këtë shfaqje? Ata normalisht ju prisin që të vinë, që ta pëlqejnë, që të qeshin. Do të themi diçka. Domthonjë një komedi, qoftë edhe një komedi, qoftë edhe një komedi gazmore siç është kjo Gënjeshtër pas Gënjeshtrit, është një përpjekje mjaft serioze e një grupi njerëzish, e kupton? Pra, kemi brenda shumë mund, shumë djesh, shumë përpjekje, arritje, mosarritje, gëzime, zhgënjime, domethënë ka, domthonë kalon nëpërmjet një përpjekje shumë të vështirë, domthonë procesi. Megjithatë, un kam një kështu një matës, sa më e lodhshme të jetë puna dhe sa më kënaqësi të jep ajo, aq më i garantuar është suksesi. Un mendoj që do të jetë vërtet një shfaqje që do të pritet mjaft ngrohtë nga publiku. Ashtu besoj edhe unë dhe siç e tha dy shpar, mendoj që vërtet përzgjedhja e kastit aktorëve ishte e duhura dhe personalisht sepse e ndjek teatrin dhe kam ndjekur shfaqje, mendoj që duhet bëhen më shumë të tilla shfaqje që kanë aktorë të pjekur në këtë fushë, sepse japin vërtet, nuk dua, se nuk kam as kritike arti, po japin vërtet shfaqje dhe mua kjo më kishte munguar në një farë mënyrë dhe sot e kuptova. Shiko, unë jam regjizor, do më bëj atë që ka bërë qëndrimi me ne në përgjithësi. Po, mbi të gjitha jam pedagog, pra që mund ndojmë të mësoj të tjerët. Në këtë shfaqje unë kam qenë thjesht vetëm aktor dhe kam pasur një pedagog të shkëlqyer, shumë të ashpër, shumë të ashpër. E kupton që vërtet, domethënë më ka vënë edhe ky ishin vërtet koleg. Po Sotiraqi në këtu ka qenë pedagogu im, se këtu kur bën aktrim nuk ka, domethënë nuk ka, nuk ti ikën, nuk e më, nuk di më gjë. Te prom, apo jo? Te prom, te prom. Jo. Ishin vërtet kolegë, dëgjonim njëri tjetrin edhe ndoshta ajo që mendoni ju se mund të jetë një arritje këtu, është pikërisht, domethënë marrëdhënia jashtëzakonisht e mirë midis nesh. Edhe marrëdhënia e mirë midis aktorëve dhe regjisorit, të paktën ka 60-70% të suksesit të premierës, të shfaqjes. Pa dyshimu reflektua edhe tek shfaqje, pse tram në mikrofon. Jo, më erdhi si papritur është. Okej, okay, mirë, në rregull. Në rrat aty do na rrini edhe këtu. Mirë, hajde, në rregull, hajde. Jemi mësuar me dru. Unë dua t'ju falenderoj, jeni të mrekullueshëm si në skenë, si jashtë skenës. U juroj shumë suksese. E kam thënë dhe më parë, shpresoj ta merrni feedback-un që prisni nga kjo shfaqje dhe shpresoj t'ju shohim prapë në shfaqje të tilla dhe pse jo si koleg përsëri. Ju falenderoj.